Mysafir në kultura këtëherë është profesori fotografisë Fahreddin Spahia. Pse thot ai që Michel Houellebecq te romanin në nështrimi më shumë kritikon të djathtën ekstreme në Francë se sa islamin. Nga niset kur thot që filmi Hajdut Dyqensh i Hirokazu Koreedës na bën të arishqyrtojmë konceptin e familjes. Pse si pas Spahijës, John Coltrane është protagonist në bashkëpunimin me Sonny Rollins Quartet te kënga Qmenduri Tenori. Ndiqeni kulturën të shtunën nga ora 14:15.